të Shqipër, është sakt përgjigja. Fred Abraham Suri shfaqë për të tretën ditë në speciale. Avokatin prej të cilit do të sfidohej edhe të enjtën e priti pak. Kërkoj falje për vonesën është totalisht përgjegjësi imja. Pa problem në ndodhë të gjithve, do të mbijetojmë. Pavarësisht kësaj, Ben Emerson me energjinë e ashpërsinë njëjt vazhdoi kundër pyetjet për ish-hulumtuesin e Human Rights Watch, i cili konfirmon se organizata tjetër me të cilën bashkëpunoi për raportet, Fondi për të drejtën humanitare në Beograd, servoi me fakte nga mediet serbe. Abraham su mundua të bëj dallim mes medjeve duke i ndar ato në të shtetit dhe private. Nëse bëni një dallim kaq kritik mes medias shtetërore që pretendoni se ishte një kukull gjak i pavërtet dhe medias së pavarur dhe duke ditur se termi mediat e Beogradit është një term që mbulon të dyja, HLC ka cituar mediat e Beogradit. Nga e vlerësuat ju, besu e shmërin e këtyre burimeve? Mbështetur në metodologjin që kemi ne, komunikimin dhe bashkëpunimin që kemi pasur me ta, si dhe njohurin që kemi pasur se si e kryenin ata punën. Dëshmitari dha edhe një arsye pse u jepnin zë raporteve me anë të së cilave vlerësonin se UÇK kishte gisht apo ishte në dieni të krimeve. A mos kishte synim të nxiste prokurorët ndërkombëtar të hetonin këto raste? Llogaridhënia ishte ndër synimet kryesore të punës tonë. Prokurorët e TPN? Sakt. Që nuk po hetoheshin, sidomos hetimet për UÇK. Ne gjithmonë i kemi mbështetur hetimet për rastet e shkeljes së të drejtave të njerëzit. Por ama puna juaj nuk e zëvëndëson punën në një hetuesi, thjesht rrit në ndërgjegjësimin. Raporti Dick Martit ishte tema tjetër në përgjigjet për të cilën sipas Abrahams ka ende çka të flitet, ani se prokuroria as nuk i konsideron më akuzat për trafikim organesh. Mendoj se SITF nuk i kanë ndjekur këto pretendime, megjithatë ajo çfarë është akoma realitet është që ka ende mbi 400 persona të zhdukur që nuk janë gjetur fare. Edhe për përgjegjësinë e zinxhirit komandues u shpreh më i vendosur. Besoj se mbështetur në hulumtimet e akumuluara që janë publikuar pas raportit 99, pasi kam lexuar këto raporte, un kam arritur në përfundim që ka pasur nivel të lartë bashkërendimi dhe ky është përfundimi që kemi arritur në fillim fare. Nuk të takon ty të mbërrish në përfundime lidhur me atë se a kishte të bënte me politikë qendrore apo jo. Në pyetjet e trupit, gjykues Frederik Abraham se pranoi se edhe pasi kishte raportuar për 39 persona të zhdukur dhe shkelje tjera të së drejtës ndërkombëtare humanitare nga UÇK, nuk i kishte diskutuar këto në asnjë takim me Thaçin, Limajn, a dikë tjetër për të marrë versionin e tyre.